Në rrugën e paasfaltuar, ka dëpërtuar edhe uji. Rruga Alisokoli në qytetin e Mitrovicës, tash e një kohë të gjatë, është në këtë gjendje. Si pas banorve që jetojnë në këtë pjesë, punimet këtu po ndërpriten vazhdimisht. 20 kanec s'kan punu, s'ashtë për gypat ujit, për kanalizime. Do gypat që kanë pru pishin edhe veç fore janë ata, a i për kanalizim s'di, gjithë të ndërtesa që shkallon. Me atë kanalizim, s'ma mërna që kanë me popun, vinë, munohen me punu, po kanë problemet më doja. Problemet më doja ka. E një banor tjetër thot se makinat që parkohen për s'ka i saj po pengojnë në kryerjen e punimeve. Luon ka, po këta punimet janë duke bërë fort mirë, po problemi jo që i kjerë ka la blak, të policia më fajtur, jo këta. Policia më i kjerët, puna jesë malet. Që punimet në rrugë janë zvarritur tashë më shumë se 7 muaj, e pohon edhe asambleisti opozitor nga Lëvizja Vetëvendosje Arment Begu. Punimet janë të shkuar shumë nga dalë, kanë fillu para vitit rrisht, shumë muaj ma përpara. Si projekti D, edhe pse unë nuk e kum po tabelën, si çdo projekt që duhet me fillu me tabelë, që shitet një tabelë, të shpallet, do me thonë ajo të nderi, kush është punë kryesi, kush është investitori, kur afati kohor, këtu nuk kum po aso tabelash. Dërsa antari kuvendit komunal nga Lidha Demokratike e Kosovës, Muhamed Hoti, thotë si kjo rrugë s'është i vetmi projekt ku punimet po zvarriten. Mu po mvrohen që ajo rrugë që kanë ngel asoj edhe lyp një investim. Fillimisht, kjo qeverisë lokale e din, paraprakisht matit i ka bo se sa nevojitet ajo lagje të bëj finalizimin edhe po funksionalizimin e saj, për ndryshe ka bo një premtim që ka thonë në premtimet e para saj do tjetë funksionalizimi i plotik saj lagje. Televizioni ka tentuar të marrë një përgjigje edhe nga zyrtar të komunës së Mitrovicës së Jugut, por të njëjtit nuk ishin të qasshëm.